kanë mjaftuar pak minuta shi në këtë fund maji për të nxjerrë në pa degradimin infrastrukturor në shumë zona të lagjes 13 në plazh. Disa herë kjo zonë e harruar nga pushteti vendor është bërë objekt i kronikave tona. Këtu banorët përballen me një sër problematikash që nga papunësia e deri tek problemet e lidhura me infrastrukturën, si mungesa e rrugës dhe kanalizimeve, mungesa e gjelbërimit apo dhe shërbimet e cunguara në pastrim. Banorët shprehen të zhgënjur nga ky realitet me të cilin përballen sot, ku në vite kanë marrë vetëm premtime boshe. 2 muaj ne pastrohemi nga ujë, vetëm 2 muaj ne 12 muaj. Le të thonë kush të dojnë, ne kemi kërku, kemi sinqeresht, ne i paguim gjitha. Këtu asë një punë, 20 vjetë unë bane këtu, sinqeresht. Si që kemi gjithë, vetëm që kemi herë ne, zhavor, materiale, inerte, etje, etje. Thuhet që do regulohet. Sa ko ka që thuhet? Në gjithë 2 vjetë, se në gjithë 2 vjetë ka zjedhje. Po në këto prak zgjedhjesh, a ju kanë premtuar gjë? Shpresat janë të mëdha. Shiko, njëri do të mendoj edhe për të ardhmen e fëmijëve se mirë ne e marrume. Po del fëmia direkt në këtë material, në këtë parasitje, i humb shpresat. Sinqerisht, nuk e kam as politikisht, por e kam sinqerisht. Asnjëherë s'ka pas kazana, vetëm të i sposu me të rënë kanë shkuat jenë fundë, si që i petë ju. Sposa një, sposa tjetëri, qatë të mund të shi. Ju e në keni ngritur zërin edhe për këtë problem? Jo unë për gjithë komuniteti, sinë që ishë për them. Jo i majtë, e jo i djatë, e jo i mesit, e jo i qenërës, kjo është pun jetë fëmishtu. Nuk është se humëm sot e fitojmë në esër. Kjo rruga është një, me thënë drejtë, shumë e keqe, thash. Edhe këtu mes dimit bëhet nuk futesh dot, me thënë drejtë, vetëm më ula. Kjo ka kaq vjetë, me thënë drejtë, edhe koshat e plenëve nuk janë shumë vënë me bazë me rrugullime të tëmën. Aty vinë me lolloj plenash, lolloj beturinash. Ju i falemnderit për atë punë se ju bëjmë thirrje edhe bashkisë për të bërë edhe këtë rrugë këtu, se ajo më thanë u bë shumë e mirë. Çfarë them unë, si mos më keq. Dhe vetë, ku do të vesh, nuk të pret njeri, ka të flet. A është interesuar dikush për ta parë gjendjen e kësaj rruge? Po sa. As njeri fare. A lekrët e bashkisë, po antarë këshillit, që kur ka ardhur ka marrë votën më zgjuar ndaj fare. Vjen vetëm për votë, atë s'duan tim fare. Po në këtë prag fushate kanë ardhur t'ju premtojnë? Kusha. Po sa premtim, jemi në kopë me premtimin e vjen këtu. Kjo është moda e funit e rrugës, moda e funit që ekziston në Shqipëri me kryeministrin Edi Ramën. Është e funit kjo, moda e funit. Ke pati kështu, jo, që ku më një vend. Shikojmë... Po bëj, po që obëne? Qaj? Shikojmë se... Po bëjmë poplit. Në që rrugët shikojmë se edhe kazanët e plerave këtu mungojnë. Po s'ka, kazona. Shikojmë ke më rrëthër për qaj këtu në përcepet e rrugës. Është për të ardhur keq që zonat të tëra në plazh vuajnë prej vitesh këtë situatë ku investimet publike kanë qënë me pikatore, në një kohë që e gjithë zona e plazhit meritonte një tjetër vizion dhe prioritet zhvillimi.